Në radh par do ju kërkoja që këtu sot të mbanim një minutë heshtje për mikun ton Arben Malo. Prezantimin e kandidatit për kreun e bashkisë së Kolonjës, Ilia Stefo, kryeministri Rama e ka nisur me një minutë heshtje për ishkur e bashkia akun Arben Malo. I paruar qoftë kujtimin tim. Para qytetarëve, shefi ekzekutivit theksoi se reformat e qeverisë janë operacione të dhimbshme, por të domosdoshme për të bërë shtet e garantuar të ardhmen. Reformat mëdha që duan kohën e tyre, që nuk janë festa, nuk janë shëtitje, janë operacionet dhimshme, shpesh shoqërohemi me ilaçet hidhura, por janë të domosdoshme. Ky kantier, kjo hapësirë e madhe publike e transformuar rrënjësisht, u jep të gjithëve mesazhin e qartë se një epokë e re ka filluar, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe këtu, pranë shtëpive tuaja. Rama tha se vota për socialistët do të jetë një përgjigje ndaj atyre që për 25 vite nuk bën asgjë për banorët e kësaj zone. Është një vot për të marrë hak për 20 e kusur vite që këtu nuk vuri njëri një gur dhe për çuar përpara projektet që ne kemi nisur së bashku, rrugën që lidh Kolonjën me Korçën dhe Korçën me Kolonjën. Ilia Stefo, kandidati për kryetar bashkie në Kolonjë, u shpreh se fokusi i tij do të jetë përballja me problemet e kolonjarëve. Un kam një ambicie të qartë për Kolonjën. Për qytete më miqësore me njerëzit, me hapësira publike ku fëmijët, të rinjtë, të moshuarit gjejnë veten e tyre, për shërbime publike që kërkojnë më shumë përkushtim se sa fonde për të arritur një standard të merituar. Zgjedhjet për kreun e bashkisë së Kolonjës zhvillohen pasi kryetari i saj Arben Malo dëroi jetë si pasojë një ataku kardiak. Opozita do të garojë në këto zgjedhje me Dritan Hajron, i propozuar nga Partia Agrare Ambientaliste.